E kujtja priste mendja në fillimet e shekullit që kaluam, se në të ardhmen, nga një kuti në shtëpi do të shikonim gjithë botën. Do t'i pinim asaj vërdal në 2-3 orë. Lajmi do të shpërndahej për 2-3 sekonda nga një recept në tjetrin. Me një kuti të vogël tek veshi, edhe duke shëtitur, do të flisnim me të afërmit për te oqeanit si kur t'i kishim 2 hapa larg. Teknologjia po na mahnit në zhvillimet e saj. Gjithashtu, po lehtëson gjithmonë më shumë jetën tonë, duke u bërë pjesë rëndësishme të gjitha fushave të zhvillimit të botës dhe njerëzimit. Është pjesë e përditshmërisë. Por fëmijët janë ata që do ta përdorin e do t'i gëzohen më shumë të mirave të kësaj teknologjie moderne dhe do ta revolucionarizojnë më shumë atë. Po, si po i ballafaqem ne fëmijët tan me këtë teknologji që po zvendëson kazmën dhe lopatën, librin, lapsin, miqt, herëherë edhe mamin dhe babin. Ballafaqimi thënçin. Pasi e vërteta është se po i përplasim me të. Fëmija lind në një dhomë katrore, hipë në një makinë katrore, ngjitet me një katror në katin e tij. Futet përsëri në një katror ku e presin 3 katror të rrezikshëm: televizor, kompjuter, celular. Mami e përpir nga seriali i radhës para një ekrani të stërmadh. Babi i përpir dhe ai afër një tastiere me ekran më të vogël. Motra e përpir tek ekrani i vogël fare. E nëse i vogli bën ndonjë zhurmë me top apo lëshon ndonjë piskam të beft fëmijësh, merr si shpërblim 3 pushot të forta të ardhura nga ekranet përballë. Në fund, fëmia do dorëzohet. Mami u mburret kolegeve në punë për mjeshtrinë e voglushit të saj. Ai i bën sport celularit me doçkat e tij të shkafta. Dhe nuk mburret kot. Ai vërtet ka mësuar ta përdor me lehtësi. Po, këpucët ama, ja lidhen dhe mami. Po ashtu, ajo e shëtit. Diku tjetër, mbeska bukuroshe, vetëm kur jepen reklamat për të cilat ngordh, e hap gojën dhe gjyshja i fut çfarë të dojë. Ka shumë shembuj. Prindër të dashur, janë disa ligje të zhvillimit që duan ajër, tokë, ujë të vërtet. Fëmia do për jashta, tjetrin dhe ne pranë. Do shkopin dhe gurë, e jo lodra që bën gjithçka vet. Mendja e tij e bukur, edhe një shkop e bën avion, apo pistolet. Një kuti e bën rakete e me të shëtit botën. Por, duhet i rim pranë, fillimisht me lodra e lëra të thjeshta, me kukulla që t'i zhveshin e veshin, e jo me ato që janë veshur një herë mirë dhe me shikim aqepsës. Pa tjetër që ata do t'luen dhe me ekrane, se me ata do t'jen të bëjnë. Por, në fëmiri, gjithmonë në mbikëqyrjen tonë. Të mos heqim dorë nga tradicionalia, lëurat dhe lodrat e thjeshta, dhe patjetër, të rejat. Ti mbështesim dhe ndihmojmë të bëhen xhongler të Zot në të dyja këto fusha.